herë. Ka qenë edhe një ngjarje tjetër në Berat apo jo? Ka qenë ngjarja e shpërthimit të një makine në Berat, shkak ka qenë rrjedhja e gazit. Bëhet fjalë për Zjarfiksit, të cilët kanë shpëtuar edhe shoferin. Keni video ndërkohë paralelisht që është duke u dhënë miq në këto momente. Ka marrë flak në ecje afër stadiumit të vjetër makina e tipit Skoda. Zjarfiksit nxjerrin pa lëndime nga mjeti shoferin. Ngjarja ka ndodhur ditën e djeshme në lagjen 30 vjetori në Berat. Fillimisht është dëgjuar një shpërthim i vogël dhe më pas makina ka marrë flak. Në vend ngjarje kanë shkuar forcat shumëta zjarfiksesh që fillimisht bën të mundur nxjerrjen pa lëndime nga mjeti të drejtuesit të tij, shtetasin Marcel Hoxha, dhe më pas kanë neutralizuar dhe fikurzjarin duke mos lejuar për hapjen më tej të flakëve. Burimet zjarfikse në vend ngjarje kanë konfirmuar se shkak për zjarrin dyshohet se është bërë rrjedhja e gazit të makinës. Si pasojë e zjarrit është dëmtuar tërësisht pjesa e përparme e mjetit.